Kryeministri i Kosovës Albin Kurti priti në takim presidentin e Agjencisë së Industrisë së Mbrojtjes së Republikës së Turqisë, Haluk Gurgun. Në këtë takim, sipas zyrës së kryeministrit, Kurti ka thënë se Kosova do të vazhdojë blerjen e pajisjeve ushtarake nga Turqia. Fillimisht kryeministri Kurti shpreu falënderimin e tij për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes, veçanërisht sa i përket ngritjes së kapaciteteve të forcës së sigurisë Kosovës. Ai tha se Republika e Kosovës do të vazhdojë blerjen e pajisjeve ushtarake nga Turqia, e cila mbetet një prej partnerëve kryesor të Kosovës. Po ashtu në takim është diskutuar rreth mundësive të bashkëpunimit në zhvillimin e industrisë së mbrojtjes, përkatësisht ato të prodhimit të municionit. Në takim gjithashtu diskutua rreth mundësive të bashkëpunimit në zhvillimin e industrisë së mbrojtjes, përkatësisht ato të prodhimit të municionit dhe për kushtet që ofron Kosova për investitorët potencial nga Turqia. Edhe ministri i drejtësisë, ministri i mbrojtjes e Jug Maqedonci ka falendëruar Turqinë për ndihmën që po jep forcës sigurisë Kosovës në ngritjen e kapaciteteve të forcës së sigurisë Kosovës. Kontribut të jashtëzakonshëm ka dhënë vazhdimisht Republika e Turqisë, kontribut për të cilën ne jemi mirënjohës dhe falendërues. Ne do të vazhdojmë edhe më tutje të rrisim kapacitetet e ushtrisë sonë duke bashkëpunuar me aleatët tanë. Zhvillimi i ushtrisë sonë është dhe do të jetë gjithnjë në funksion të ruajtjes së paqes dhe sigurisë. Këto janë vlerat tona të cilat e kemi kultivuar dhe ju kemi qëndruar besnik gjithnjë, ka thënë ministri i mbrojtjes.